Kjo është pamja që ofron Velira në këtë ditë gushti. Projekti që u shndrua në Mall Sherry për rreth 3 vite është drejt përfundimit të tij. Arkitekti Marco Casamonti, që në prezantimin e vitit 2016 e ka cilësuar si një nga simbolet moderne të Durrësit, ndërsa për arkeologët Velira është një masakër e trashëgimisë kulturore. Të njëjtën qendrim ka mbajtur edhe shoqëria civile, e cila çoi çështjen deri në gjykat, por që sot rezulton një betejë e humbur. O, ndryshe ke borç gjithë shqiptarëve. Pse ma ngjush dako vazhdon punimet dhe hedh beton këtu? Velira, sot ndodhet përballë faktit që ajo që ekzistonte dje mur romak apo gure bizantine dhe gure para romak, sot nuk ndodhen më nën këmbët tona. Qershorin e një viti më parë, kryeministri Edi Rama shpreu bindjen se Velira në Durrës është një ndërhyrje që do të transformojë jo vetëm një zonë, por imazhin e një qyteti të tërë. Kjo deklaratë e kreut të qeverisë është tashmë një realitet. Investimi madhor prej 6 milion dollarësh pati fuqinë të shndronte qytetit emërtimin. Antikiteti i Durrësit është varrosur dhe në të mbretëron betoni. Në një njoftim zyrtar që mban datën 21 gusht, drejtoria vendore e policisë bëri me dije se në mbrëmje aksidentalisht është rrëzuar në afërsi të Velirës një shtetase polake 23 vjeçare. Ky episod flet vetë për imazhin e shndruar të një qyteti mirë vjeçar që Velira i ka glabëruar frymarrjen dhe identitetin.